Firja nga Bashkimi Evropian në Kosovë synon për mirësimin e qasjes së sektorit privat, tha drejtori zhvillimit ekonomik në komunën e Rahovecit Artan Aslani. Ai u bëri thirrje për aplikim bizneseve të vogla, të mesme si dhe organizatave të ndryshme jo qeveritare. Thirrja që është bërë nga kjo, nga Bashkimi Evropian, ka për qëllim përmirësimin dhe qasjen e sektorit privat, konkretisht të ndërmarrësisë së komunave të Kosovës dhe që bën direkt përmirësimin dhe jetën e zhvillimit të aktiviteteve të bërit biznes në Republikën e Kosovës. Drejtori i Agjencisë për Zhvillim Rural Nderim Bytyçi tha se kjo skem tenton zhvillimin e sektorit të ndërmarrësisë në Kosovë. Sipas tij, përfitues nga ky projekt janë bizneset private, OJQ dhe institucionet. Kjo skem është e lansuar prej zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë. Kjo vlen për të gjithë, është për sektorin e zhvillimit të ndërmarrësisë, që është për bizneset private, është për shoqëritë civile ose organizatat e shoqëritë civile, edhe është për institucione, kështu që shfrytëzon rastin. Ndërsa Qazim Pirana nga Arda tha se edhe për këtë skem të granteve nga BE-ja mund të aplikojnë bizneset të sektorëve të ndryshme. Kjo skeme granteve është ndarë në tre lote, edhe ato faktikisht përbëjnë edhe si tri skema të veçanta të granteve, pra mund të trajtohen si të veçanta. Në lotni, prioritet është mbështetja e zhvillimit të mëtejshëm të ndërmarrjeve, pra të bizneseve në Kosovë, dhe në zgjerimin e praktikave tyre të biznesit, pra në zgjerimin e bizneseve tyre, për me rritë mundësinë e punësimit për të rritë dhe gratë dhe grupe tjera të pafavorizuara. Projekti synon për mirësimin e qasjes së grupeve të pafavorizuara, konkretisht për gratë dhe të rinjtë në tregun e punës përmes ndërmarrjes sociale dhe masave aktive të tregut të punës.